Oho, tramdite. Tramdite nga gjitha anët. Tramdite. Doja sa po pso një tramdite. Ama jetë mirë. Qa ndodhi? Qa ndodhi? E bukurisht, e? A thash janë nominim, nuk është ke burgu. Mendova burg, thash, mendova burg, po... Jo, faktikisht ata dollën edhe komplet jashtë pritshmërive, se pritej Olta me Qetësorin që kishin bërë nominimet live. Iku e puna e nominimeve mu, besi tha edhe Arbana, tha ju mendoni, ju keni bërë nominime, kemi bërë mendoni gjithë në shtëpi se do vjet për nominimet, po vaje lesh nominime, po mësu me nominimet, por s'ka lidhje. Oh, po është rregullore ajo që s'lejo nominimet. Po është, po e kanë kalu tash, e kanë prish rregulloren, e kanë nominimet kanë 2 muaj gjysë që diskutohen në jetë mirë. Ma më në jetë mirë, shkopin e ka mund, ligji dhe maligji, maligji në dorë të ligjit, bon si shës maligji, maligji në dorë të ligjit, ligji në dorë të maligji, bjeri me shkop kujtë dush. Dhe gjo, Erioni, mos uaj mua vari lesh nominimeve dhe bisedave të nominimeve se nuk ta planoj fare, si që nuk planoj do të... Me gjitha të ka precedent, jo, ka precedent. Dhe gjo, nuk është puna vetëm ke nominimi, është dhe ke informacionet që janë të nga jashtë, me fotografi, bile. Po, e ligjëroj pra, e ligjëroj Erbana, tha, ju me, se, kur tha për zarfin e zi, që ju po mendoni, ju keni aluduar, e ligjëroj pra, e kanë lënë, e ligjëroj, e kanë ligjëroj, e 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 ligjëroj, Mendimi im është ky. Situata ndodhi, të tretë televotim, Qetësori hodhi helm kafes, duke thënë që e ka bërë Kastile, unë këtë e bëra Kastile, thot Luizit, ndërkohë që Luizit s'ka bërë asnjë gjë Kastile, bie direkt viktime Qetësorit në këtë rast. Maestron thot e kam plak të vjetër, kurse Kristi donte të mkatë të qarën. Kot pa lidhje fare, jep dy arsye që i vjenin për momentin. Unë boshti në lojës. Ja. Më kupton? Jo, unë se mendoj si ty anaj. Nuk e mendoj që ai ka fut në banjo ata të dy se do vi zarfi zi dhe do na nxjerrin nominim. Kjo kupton? Kjo loj ka ndodhur në një Big Brother, ka ndodhur në disa Big Brother jashtë shtetit. Kjo loj që sapo bëri Luisi. Edhe unë duhet vazhdoj të besoj që ky njeri ka parë mbi 20-30 Big Brother dhe i di përmendës. Ti thua bëri Kastile, unë këtë e bëra Kastile. Unë do vazhdoj t'i besoj intuitës time dhe do i besoj ati duke ditur qa produksioni ka jashtë dhe duke ditur se si e ndërtoj lojën sot, duke parë si e ndërtoj sot i gjithë lojën kundër ati, duke parë se si ngriti imagjin e Oltës, duat vazhdoj të besoj që ai e ka bërë këtë Kastile. E ka bërë si lojtar. Kush e rezikon më shumë Luisin dhe, Kristi apo Qetësori? Nuk e reziko asë një mështë pa përgjë. Ka një një fare. Kushe bezdis më shumë lëjë, Kristi apo Qetësori? Ola, nuk është, kjo nuk është pyet një fa, o, do anajt, më falj pa, ore, gjukoj lojen si lojtar fitus, o më vjen kesh me ty, ola, nuk ka kompromise aty, s'ka vlade shoka, ty baroj filmin, ka ju për fituar e ka deklaruar aja të. O tani, që e ndje produksioni këti historit, sikur ky bëri një pabesi, u bë Hamza Kastrioti, ky produksioni e di vet produksioni. Aq ditë sa ka aty Mrena, që është lojtar strateg, dhe me këtë hodhi zarat edhe e bëri
Si do ta ket bër, po po, si do ta ket bër. Doli na situata ai, ai do dali na situata. Vosh lojtar, o lojtari duhet dit dal na situata. Ai jo është i e dyshimi që ngelet gjithmonë, ai i e dyshimi. Arsyeja pse u shpik, më falo Erion, arsyeja pse u shpik vari në futbol që të jepej me telekamer, ishte ngele i e dyshimit, ishte si ishte penalti. Ky ka lozur aq bukur aty, sa që unë vazhdoj t'i besoj intuitës time dhe them, në qënë se ky lojtar. O vlaçka, po një më të bëj pyetje tjetër, e që ky nuk ja ka është që Kristi do i kapte kjarë. Si ka mundësi rrje flet 2 muaj me Kristi në resht e bën mua bete, e bën shoke, e bën e kapte. Do s'ka shok në atë lojë anaj tani, nuk ka shok në atë lojë valla tani, ka shok në atë lojë, kanë hyrë të gjithë për të fituar çmimin. Ka shok aty tani. Po valla, priti ti. Ne duhet ta pranojmë. Është më mirë të pranojmë me meri. Ai me këtë që boli, atakoj veten valla që nuk do dua la të farem të lojë valla. Po i thash e ai atakoj e atakoj veten që nuk do lojtar në krah valla, si interesoa si lojtar në krah, lu veten. Po sa herë ka pas lojtar në krah, o Erion, sa herë s'ka pas lojtar në krah, sa herë ka lojtar në krah, ai? Dhe ai atakoj me këtë gjë që unë nuk kam skuadrë, valla, skuadra ime është vetëm vetja ime, edhe Kiarën që ka aty në krah, kaj. Kështu që ai nuk intereson njeri, ai nuk ka, është i pa shpirt kjo pjesa e lojës, valla. Ai do, domethën, ai domethën shok gush, lojë ka çmimin e madh, po e mori mirë, po se mori pjesë sa. Ashtu te, aty qëndroi ke çmimi i madh Erioni. Ju harroni me kë keni të bëni. Keni të bëni me një njerëz që i kanë thënë bizoç bizoç s'ke shtëpi, s'ke katandi, s'ke asgjë. Ka hyrë aty duke lujt me hiçin aty brenda për ta fituar atë çmim dhe ka lujt me qarin ose me fitoren, shumë herë kur ne kemi mendu, është pashtrus, është mashtrus, sa herë është thënë, është pashtrus Luizi, me gënjeshtrën e së mundjen, me çdo gjë. Të diferencën e të bërit analizë nga të bërit fans, të bërit... Jo, Dëgjo, dëgjo. Unë nuk e mendoj që ai ka fut ato në banjë që t'i nxjerrë nominim dhe se do vi zar vizit, do dalin të tre nominim. Ska që dolin asë situata ai. Kjo është një gjell që u përgatit nga një lojtar dinak si qetësori. U shërby në tavolin si Helm dhe Helm si u Luisi. Bërgjit, do shë anashim se lojë. Ju t'i bëj mirë. Që kabra ja dërë. Si do të jetë o anaj, si do të jetë o la, baroja, baroja, për e the njërë tja, për e the njërë tja, duke për, jo, duke qatë, ku arin që të sori, duke bërë këtë gjënë, për arin produksioni, jo që të sori, ku arin produksioni, se nuk është që të sori, është produksioni, plus që të sori, plus oltën, plus fotinin, plus të gjitha ta kalamaj që të tjera dje brënda, është produksioni lojtari, o anaj, të lutem shumë tani, se po të ishte përë, kjo loja sot, me 4-3 në nominim, do dilë të dhe olë ta me në qëtësori. Po të doli. Po jetë tjetë. Letë luaj lojën produksioni, ka drejtën e veta lujtë lojën dhe nga jashtë punë të produksioni, se nga lujtë në vërë, tani. Qa? Nga ka lujtë në produksim në të dy, nuk e lujtë produksioni. Pa tjetër, pa tjetër. Mos bjerë viktim, le ta gjë produksionit, ti mos bjerë viktim, se e letar. O, vla, a kam bërë të njëjtë një unë, a kam bërë unë të njëjtë një në Big Brotherin tim, o, vla, e kam futur, o, më falë Dasara, o, Dasara më litani, kam bërë të njëjtë një unë të Big Brotherin, po ti se pas ke parë Big Brotherin tim, anaj. Unë kam futur brënda në banjo atë engine, po ti se mbanë mund të detaj. Dhe me njërë, në basa saj, ata kanë dhjerë engine a shpje Big Brotherin. Futu dhe shikoje. Ate nuk e di ka par mua, apo ka par ato në Australi, po e kam bërë unë këtë në Big Brother dhe ta vërtetoj gjithë populli, e kam bërë apo jo këtë në Big Brother unë. E ke bërë. Si e nëzorën e në nominim, të ollët të dy nominim. E nëzorën e nëzorën direkte. Se këshin fut me mision në Europa, e nëzorën të ua dojgja. E nëzorën të ua dojgja. Pra është mua bet tjetër bëjë që të kasin në gjithësori tjetër. Ka mi në rebu pasaj si duar, unë betë, unë vazhdoj të besoj në tvitës time. Okej, më në rebu, unë vazhdoj të besoj në tvitës time. Ti e i lirë besoj të asu, unë e besoj këshu. Për e, dëmëtoj vete në vete, për shetë bëjë lirë, dëmëtoj vete në vete. Të obju se filloj që i kohemi pas pak, me ndonin e gjithë. Okej, okej, okej. Sa që i ke frimëzu, thoda najdo, sa që i ke frimëzu, thoda.